Kollaj mirë për më shumë se 3 javë është të shfaqur në vend duke prekur më shumë fëmijët. Prindrit janë të shqetësuar pasi kolla zgjat më shumë se 2 javë, madje ka pasur raste kur fëmijët janë shtruar në spital me rekomandimin e mjekut. Koll, sekrecion edhe dhimbje veshi. Mendon? Jo, në fakt e ka një muaj e pak. Si kolli, kam bërë vizitë, kam marrë ilaçe, pasi gjon kom, presim tani që po na thojnë. E koll gjithë natën. Jo, temperaturë s'ka po, thjesht koll, ka shumë koll. Kur e kap kështu, pa ndërprerje. Ka koll. Koll. Çfarë i kanë thënë mjek? Po e kanë marrë, e marrë mi bon javën. Në tani sa po e pres dalje. Ditë ka një. Ka që një javë ditë me koll. Edhe e prum ka vizitë. Temperaturën ja 2 ditë me bark. Edhe koll ka pat. Edhe koll pat. Të shijoj mamim në xhorrën. Ka qenë shtruar? Po, ka qenë shtruar. Sa qëndroi? 4 ditë. Sipas Institutit të Shëndetit Publik, në vend janë konfirmuar 30 raste, 8 prej të cilave janë të shtruar në spitalin infektiv dhe urgjencë. Mjeku epidemiolog Artan Simaku thot se simptomat nisin si ftoja apo gjendje gripale. Sipas tij, pjesa më e madhe e pacientëve të vegjël të prekur me këtë infeksion janë të pavaksinuar, pasi ende nuk kanë arritur moshën. Aktualisht jemi rreth 30 raste të konfirmuara. Pjesa më e madhe e tyre janë fëmijë të cilët nuk e kanë kompletuar skemën e vaksinimit. Shenjat e para fillojnë me një gjendje rrufe, pra rrufe dhe një koll të lehtë, të cilat janë shenja të ngjashme me një viroz, pra të ngjashme me gripin ose Covidin. Dhe për të gjitha rastet kryhet dhe diagnoza diferenciale me këto sëmundje. Pra fillon si një gjendje rrufe dhe më pas ajo që është karakteristik dhe që dallon nga ana klinike është koll shumë e shpejt dhe e rënd. Pra një koll e agravuar, koll me aksese, dhe që acarohet edhe gjatë ditës, po sidomos gjatë natës. Kolla e mirë është një sëmundje ngjitëse, ndaj mjekët këshillojnë për ruajtjen e higjienës dhe të ushqyerit me lëngje dhe ushqime të pasura me vitamina.